Dhe kur them çdo duhet ta nisin çdo gjë nga zero, nuk do jetë jeta e një apo dy persona, po do jetë jeta e miliona njerëzve që do duhet të nisë nga e para. Do jenë disa qytete, të paktën 10 qytete që do duhet të ndërtohen nga e para. Për shembull në Antakja, vetëm 10 apo 15 godina unë munda të daloj si godina që mund të mjaftohet vetëm duke u rikonstruktuar. Të gjitha godinat e tjera janë të gjitha të rrafshuara. Edhe ato godina që mund të shihen nga ekrani si godina në këmb, e vërteta është që janë godina të cilat kanë humbur nga 2 apo nga 3 kate pra duke u zhytur. Ja, këtu, për shembull, tek këto plane që po transmetojmë, që i ka xhiruar operatori Kudret Plaku, ai pallat atje mbrapa, ai ishte zhytur të paktën 4 kate. Ky pallati tjetër këtu.